Kryeministri Dimitar Kovacevski edhe njëherë siguron qytetarët se masat antikriz do të ndikojnë për uljen e çmimeve. Qeveria aplikon projekt të ri, do të edukojnë qytetarët se si të kursejnë energjinë elektrike. Ndërpritet seansa për diskutimin e shtetësisë së oligarkut pro-rus, shefi i agjencisë së sigurisë ishte në Bruxelles. Raketat që ranë në Poloni u lëshuan gabimisht nga Ukraina. OKB kërkon të shmanget për shkallëzimi i luftës në Ukrainë. Të ndëruar shikues, përshëndetje. Krerët e qeveritarë edhe njëherë kanë premtuar uljen për 10% të çmimeve të produkteve ushqimore bazë. Kryeministri Dimitar Kovacevski deklaroi se kjo do të bëhet pas marrjes së masave të fundit qeveritare për sigurimin e energjisë elektrike të lirë për furnizuesit me ushqime. Kreu i qeverisë vlerësoi edhe mbështetjen e fundit që vendi mori nga Bashkimi Evropian, që ishte një grant prej 80 milionë eurosh për përballimin e krizës energjetike dhe ekonomike. Me masat e fundit për sigurimin e energjisë elektrike të lirë për furnizuesit me ushqime, presim që çmimet e bukës, qumshtit, miellit dhe produkteve të tjera ushqimore baz të ulen deri në 10%. Këtë e rritheksoi sot kryeministri Dimitar Kovacevski, i cili deklaroi se me këto masa synohet që të mbrohet standardi i qytetarëve. Në konferencën e përbashkët për shtyp, pas takimit me sekretaren e shtetit francez për Evropën, Laurence Ban, ai nënvizoi edhe njëherë se BE-ja u tregua një partner i besueshëm dhe i përmbushi premtimet e saj dhe mbështetja e fundit që vendi mori nga Bashkimi Evropian ishte një grant prej 80 milion eurosh për përballimin e krizës energjetike dhe ekonomike. Kjo mbështetje vjen sepse BE-ja e pranoi se ne jemi një qeveri e përgjeshme që menaxhon me përgjegjësi buxhetin. Pikërisht me këtë qasje ne mundëm të kthenim para qytetarëve kur ishte më e nevojshme dhe të siguronin dy herë masa antikriz për mbrojtjen e kategorive më të rrezikuara të qytetarëve dhe për mbrojtjen e kompanive në shumën 760 milion euro. Kovacevski deklaroi se për këtë arsye mundën të sigurojnë likuiditet për kompanitë që mbrojnë vendet e punës dhe të sigurojnë vazhdimisht 80% energji elektrike të subvencionuar. Me një sjellje të tillë të përgjeshme, theksoi Kovacevski, është siguruar rritje e pagës minimale për 18.000 denar, rritje e pensioneve, pagave në arsim, në polici, në shëndetësi. Nën moton, kursejmë së bashku sot për të pasur nesër. Qeveria njoftoi se do të edukoj dhe motivoj qytetarët se si të përdorin energjinë elektrike në mënyrë më efikase dhe në këtë mënyrë edhe të kursejnë. Qeveria përmes aktiviteteve informative dhe edukative do të edukoj dhe motivoj qytetarët që nga sot të kursejnë energjinë elektrike. Nën motën kursejmë së bashku sot për të pasur nesër, do të prezantohet informacioni se si qytetarët të përdorin energjinë elektrike në mënyrë më efikase dhe në këtë mënyrë të kursejnë. Energetski efikasni dhe sjalici zashtedua... Lambat me efikasitet energjetik kursejnë deri në 90% të energjisë elektrike. Mbajtja temperaturës në 22 grad në vend të 25 gradëve, kurse deri në 10% të energjisë elektrike. Bërje një dushi të shkurtër kursen ujë, energji elektrike dhe para në faturën tuaj. Arsovski sqaroi se nëse respektohen këto dhe rekomandimet të tjera, mund të kursej deri në 50% energji elektrike. Mesazh për shkursime dha edhe bashkëpunëtori i qeverisë për energjinë Viktor Andonov. A i theksoj se qytetarët, institucionet dhe kompanit janë shumë të rëndësishëm në këtë proces dhe se cili duhet të bëjë një ndryshim të vogël në shtëpi apo në vendin e punës që do të thotë shumë për sistemin energjetik. Qeveria miratoi më parë udhëzime specifike për kursimet për të gjitha organet e administratës shtetërore. Masat kanë nisur më 1 shtator të këtij viti, ndërsa janë planifikuar të zgjasin deri më 31 mars të vitit të ardhshëm. Institucionet shtetërore që nisin aplikimin e masave të kursimit të njoftuar se nga 1 shtatori kanë kursyer 20% të energjisë elektrike.
Komisioni Regulatori Energjetikës vendosi që çmimet e shitjes me pakisë derivateve të naftës të ulen për 2.77% në raport me vendimin e datës 14 nëntor 2022. Sipas vendimit të komisionit, çmimi i shitjes me pakicë dizelit ulet për 3 denar, ndërkaq që çmimet e shitjes me pakicë të benzinave ulen për 2 denar, kurse çmimi i shitjes me pakicë vajt ekstra të lehtë pranvisi gjithashtu ulet për 3 denar. Nga mesnata, benzina 95 do të shitet 91.50 denar, benzina 98 do të kushtoj 94 denar, 1 litër dizel do të shitet për 93 denar, vaj ekstra i let pram visri do të kushtoj 88 denar për litër. Drejtori i Agjencisë për Siguri Kombëtare Viktor Dymovski nuk ka marrë pjesë në seancën e sotme të Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen e punës ASK-s. Shefi i agjentëve ka pasur një angazhim tjetër në Bruksel, duke bërë që seanca të shtyhet për të premten. Kjo seancë u thirr për të hetuar dhënien e mendimit pozitiv për marrjen e shtetësisë maqedonase të oligarkut prorus Oleksandr Onishchenko. Diskutimi i Komisionit për rolin e Agjencisë për Siguri Kombëtare dhe Agjencisë për Kundërzbulim në kontrollin e sigurisë të personit Oleksandr Onishchenko për dhënien e mendimit pozitiv për marrjen e shtetësisë maqedonase do të vazhdoj të premte në ora 12. Seanca u ndërpre pasi kryetari i Komisionit për mbikëqyrjen e punës së Agjencisë për Siguri Kombëtare dhe Agjencisë së Kundërzbulimit Ljub Qoprenqov njoftoi se ka marrë njoftim nga drejtori i ASK-s Viktor Dymovski si nuk do të mund të merë pjesë për shkak të angazhimeve të punës në Bruksel. Arsye e këti sesioni është se në periudën e kaluar jemi përballur me shqetësime lidhur me punën tonë, ku vendi përveçrorit legislativ ka dhe rol mbikëqyrës, kemi një rast në të cilën një person i cili është në listën e zezë të SHBA-s, Republika e Maqedonisë së Veriut i ka dhënë në shtesi. Prenqov më herët kishte paralajmëruar se drejtori i Agjencisë për Siguri Kombëtare, Viktor Dymovski, do të duhet të shpjegoj se si zyrtarët e agjencisë e kanë kaluar përmes filtrit të sigurisë Onishchenkon, i cili akuzohet për marrëveshje korruptive në Ukrainë dhe është vendosur në listën e zezë amerikane. Ai është i thirrur që të përgjigjet, personalisht jam shumë i shqetësuar për dhënien e shtesive maqedonase dhe pasaportave maqedonase. Tashmë kam ndjesinë se çdo i dytë kriminal ka në xhep pasaportën maqedonase dhe sipas teje mendoj se kjo është një sfidë e rëndë dhe një anomali në sektorin e sigurisë në vend. Shtetasi Ukrainas Onishchenko u bë shtetasi Maqedonisë së Veriut si sportist në garat me kuaj me propozimin e Federatës së Kuajve. Vendimin për dhënien e nën shtetësisë maqedonase e ka marrë qeveria pas marrjes së mendimit pozitiv nga të gjitha institucionet kompetente. Edhe kryeministri Dimitar Kovacevski deklaroi se u ka dërguar kërkesë institucioneve të cilat kanë qenë të përfshira në dhënien e mendimeve pozitive për dhënien e shtetësisë së Onishchenkos që të paraqesin raport nëse dhe si është kryer procedura. Në klinikën e nefrologjisë është duke u bërë rinovimi 1400 metrave katror të objektit. Ministri i Shëndetësisë Bekim Sali deklaroi se pajisjet klinike janë ndryruar tërsisht dhe janë bërë aparate për hemodializ, ndërkaq drejtoresha në klinikën universitare të nefrologjisë Irena Rambabova Bushletiç deklaroi se ky rinovim ka qenë më së nevojshme dhe sipas saj presin që për javën së ardhshme të presin gjithashtu edhe pacientë. Ministri i Shëndetësisë Bekim Sali sot vizitoi klinikën universitare të nefrologjisë, ku është duke u bërë rinovimi 1400 metrave katror të këtij reparti. Ministri Sali informoi se pajisjet klinike janë ndëruar tërësisht dhe janë bler aparate për hemodializë, të cilat, siç tha Sali, një pjesë e mjeteve është siguruar përmes buxhetit të klinikës dhe pjesa tjetër është siguruar nga Ministria e Shëndetësisë. Pajisjet e klinikës janë ndëruar krejtësisht. Janë bler aparate të reja për hemodializ, një pjesë e tyre është siguruar përmes buxhetit të klinikës dhe pjesa tjetër përmes buxhetit të Ministrisë së Shëndetësisë. Pajisjet në sallën e aksesit vaskular janë ndruar krejtësisht. Është bler edhe një ekoaparat. Është bler inventari i ri për dhomat e spitalit, shtretër të rinj, si dhe pajisje tjetër për nevojat e kuadrit të punësuar në klinikë. Rekonstruksioni i pjesës së dytë, ku ndodhemi, ku ishim sot, në total prej 650 metra katrorësh ka filluar në muajin maj dhe ka mbaruar në muajin shtator. Ky është një rekonstruksion i vetëm i klinikës që nga themelimi i saj.
Ndërkaq, drejtoresha e klinikës universitare të nefrologjisë Irena Rambabova Bustetic deklaroi se ky rinovim ka qenë më së nevojshme dhe sipas saj presin që prej javës së ardhshme të presin edhe pacient. Klinika është renovuar me vet bugjetin e klinikës, por megjithatë kjo nuk mundësh të realizohet, nëse kërkesat dhe ideja tona ti përkrah edhe Ministria e Shëndetësisë dhe Fondi i Shëndetësisë, i cili arriti në ngritjen e bugjetit, që të mundeshim t'i kalojmë të gjitha borxhet e mëdha. Përndryshe, përveç rikonstruimit në këtë klinikë janë bërë edhe punësime të reja, ku janë punësuar 11 mjek, 9 infermier, 5 ndihmës mjek, 3 higjienist dhe 4 punonjës administrativ. 7 shkolla të mesme në Shkup sot kanë marrë denoncime për bombat vendosura, si në rastet tjera, punonjësit e policisë kanë marrë masa për evakuimin e nxënësve dhe të punësuarve në gjitha shkollat e kërcënuara. Pas kontrolleve u konstatua se sot kërcënimet ishin gjithashtu të rrejshme. Kanë vazhduar edhe sot kërcënime për bomba në për shkollat e mesme të Shkupit. Në orën 9:30, 7 shkolla të mesme kanë marrë denoncime për bomba të vendosura, ndërkaq më njëherë pas marrjes së denoncimeve, punonësit e policisë kanë marrë masa për evakuimin e nxënësve dhe të punësuarit në për të gjitha shkollat e kërcënuara. Nga Ministria e Punëve të Brendshme deklarojnë se pas inspektimit nga ana e nënpunësve policor, nga sektori për antiterrorizëm, kërcënimet për të gjitha 7 shkollat edhe sot rezultuan të rrejshme. Janë bërë të gjitha kontrollet e nevojshme në lidhje me njoftimet e sotme se 7 shkolla në territorin e Shkupit kanë marrë mesazh në adresën e emailit kërcënim për mjet shpërthyes dhe është konstatuar se bëhet fjalë për raportime të rreme. Menjëherë pas denoncimeve të marra, nga nënpunësit policor janë ndërmarrë masa për evakuimin e shkollave e pastaj janë kryer edhe kontrolle shtesë nga ekipe për kontrolle antiterroriste dhe u konfirmua se bëhet fjalë për denoncime të rreme. Ndërkaq, tani më ka disa javë që shkollat po ballafaqohen me kërcënime të njëjta, por ende nuk është zbuluar se kush qëndron pas këtyreve, edhe pse ministri i MPB-s Oliver Spasovski javën e kaluar deklaroi se kërcënimet të tilla vijnë nga jashtë shtetit dhe janë afër zbulimit të njëri prej kërcënuesve, ndërsa e mire e gjithë kësaj është se të gjitha deri më tani kanë rezultuar të rrejshme. Shkupi është në vendin e 13 për nga ndotja ajrit me indeksin e cilësisë ajrit për 135 i cili u përket grupit ajrit të pashëndetshëm. Beogradi rënditet i pari në listën e rënditjes IQ Air para Karaçit dhe Lahores nga Pakistani dhe në 13 vendet e para përveç Shkupit janë edhe disa kryqytete balkanike. Zagrebi në vendin e 10, Sarajeva në vendin e 12, ndërsa Sofia në vendin e 6. Ministri i Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor Nasser Nureddini së fundmi u ka bërë thirrje ngrohtoreve në Shkup që të vazhdojnë përdorimin e gazit dhe të mos kalojnë në naftë për të mos shkaktuar ndotje edhe më të madhe të ajrit në Shkup. Vazhdojmë me zhvillimet nga rajoni dhe bota. Shpërthimin e së martës në Poloni që i kushtoi jetën dy personave është cilësuar si fatkeqësi dhe jo sulm i qëllimshëm nga ana e presidentit polak. Dy pjesët e një rakete që goditën një fshat kufitar në Poloni përkisnin mbrojtjes ajrore ukrainase. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg tha se nuk ka indikacione se shpërthimi i raketës në Poloni ishte sulm i qëllimshëm. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, pas takimit urgjent me ambasadorët e vendeve të NATO-s, ka thënë se nuk ka asnjë tregues se raketa në Poloni ishte e qëllimshme. Stoltenberg në konferencën për shtyp theksoi se nuk ka indikacione të qëllimshme se shpërthimi i raketës në Poloni ishte ndonjë sulm i të qëllimshëm. But we have no indication. Nuk ka asnjë indikacion se Rusia po përgatit veprime ushtarake sulmuese kundër NATO-s. Hetimet janë duke vazhduar dhe duhet pritur përfundimi. Incidenti në Poloni ka gjasa të jesh shkaktuar nga aktiviteti sistemeve të mbrojtjes ajrore të Ukrainës. Stoltenberg tha se alatët e NATO-s kanë shprehur mbështetje të fortë për alatin e tyre Polonin. Presidenti i Polonisë Andrzej Duda tha se asgjë nuk tregon se ky ishte një sulm i qëllimshëm ndaj Polonisë. Me shumë mundësi ka qenë një aksident fatkeq, tha Duda, duke shtuar se nuk ka absolutisht asnjë provë rrethanore që do të na lejonte të konkludojmë se ishte një sulm ndaj Polonisë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden organizoi mëngjesin e së mërkurës një takim të vendeve anëtare të G7
Bashkimeve të Shtetit dhe partnerëve të NATO-s, ku diskutua për rënjen e raketave në territorin polak një ditë më parë. Biden ka informuar G7-ën dhe partnerët e NATO-s se raketa që ra në territorin polak është një raketë mbrojtjes ajrore ukrainase. Zëvendës Kryeministri Kosovës, Bisnik Bislimi, ka folur për takimin e së martës në Bruxelles me përfaqësuesin e Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak dhe me cilin diskutuan për çështjen e targave. Bislimi është shprehur nevrikosur me raportime se ka pasur arritjet marrëveshjes mes tij dhe kryenegociatorit serb Petar Petković lidhur me targat. Zëvendës Kryeministri ka thënë se Petković as që ka qenë i pranishëm Bruxelles, derisa ka shtuar se mediat kanë dezinformuar. Takimi ka qenë vetëm bilateral, pra vetëm unë dhe zotri Lajçak. Çdo raportues që ka raportuar për zhvillimet në Bruxelles ka dezinformuar sepse unë nuk jam dëgjuar me asnjë prej gazetarëve. Asgjë që është thënë në media nuk përkon, është produkt i imagjinatës. Petkoviçi nuk ka qenë fare në Bruxelles, as nuk ka qenë paraqitur që duhet thoj, ka thënë Bislimi. Ai ka shtuar se pozicioni i palës kosovare ka qenë se në 4 muajt e fundit kanë ndodhur 4 gjëra të rëndësishme që lidhen me dialogun. Kroacia, Bullgaria dhe Rumania janë gati për të bashkuar me zonën Schengen pa pasaporta pasi të kenë përmbushur gjitha kriteret e nevojshme, tha Komisioni Evropian. Një Schengen i zgjeruar do të bëjë Evropën më të sigurt, më të begat dhe më tërheqëse, tha ekzekutivit mërkurën, duke u bërë thirrje vendeve anëtare të pranojnë tre kandidatët. Miratimi kategorik vjen në prag të një takimit ministrave të brendshëm në dhjetor, ku çështja e pranimit në Schengen u vendos të kthehet në tryezë. Antarësimi në Schengen kërkon ndër të tjera zbatimin e rregullave të përbashkëta, menaxhimin e duhur të kufive të jashtëm, shkëmbimin e informacionit sigurisë dhe bashkëpunimin efikas policor. Kërkohet një votim unanim për pranimin anëtarëve të ri. Kroacia, Bulgaria dhe Rumania kanë pritur prej vitesh për të bashkuar zonës pa pasaporta, e cila aktualisht përfshin 26 vende, duke përfshir 22 vende të BE-s dhe pothuajse 420 milion qytetarë. Ish-presidenti amerikan Donald Trump shpalli zyrtarisht kandidaturën e tij për zgjedhjet presidenciale në vitin 2024. Rikthimi i Amerikës fillon pikrisht tani, u tha Trump mbështetësve në resortin e tij Mar-a-Lago në Florida. Njoftimi vjen një javë pas zgjedhjeve të mesmandatit në Shtetet e Bashkuara, të cilat përcaktojnë përbërjen e dhomës përfaqësuesve dhe Senatit amerikan. Ai tha se nuk po garon sërish për shkak politikës, për shkak të dashurisë së tij për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për ta bënë Amerikën përsëri të madhe dhe të lavdishme, unë po shpall kandidaturën time për president të Shteteve të Bashkuara, tha Trump. Gjatë 4 vjetëve në shtëpinë e bardhë, Trump u akuzua 2 herë formalisht, herën e parë për abuzim të pushtetit dhe pengim punës e Kongresit Amerikan, por më pas u lirua nga këto akuza. Herën e dytë, akuzat kishin të bënin me sulmin e mbështetësve të tij kundër Kongresit Amerikan më 6 janar të vitit 2021, në përpjekje për të penguar tranzicionin paqësor të pushtetit te presidenti atëherë i zgjedhur Joe Biden. Hetimet për të ngjarje janë duke vazhduar. Forcat izraelite arrestuan 45 palestinez në bastisjet në Bregun Perëndimor të Pushtuar. Në një njoftim nga shoqata e burgosurve palestinez, thuhet se ushtria izraelite ka arrestuar 45 palestinez gjatë bastisjeve në Bregun Perëndimor. Në njoftim thuhet gjithashtu se 15 persona arrestuan në Al-Halil dhe të tjerët në pjesë të ndryshme të Bregut Perëndimor. Njoftohet se në mesin e të arrestuarve ishte burgosur palestinez dhe fëmijë. Gjithashtu, theksohet se forcat izraelite kanë arrestuar të paktën 6.000 palestinez që nga fillimi i vitit 2022, prej të cilve 141 ishin gra dhe 739 fëmijë. Forcat izraelite, të cilët kryen bastisjet shpeshta në Bregun Perëndimor të Pushtuar dhe në Kutsin Lindor, arrestojnë palestinez me akuzat të ndryshme. Ushtarët izraelite u përgjigjen me plumbat vërtet, si dhe me plumba gome dhe gaz lëshjellës banorve palestinez, të cilët reagojnë ndaj bastisjeve. Dhe ne po mbyllim këtë edicion të lajmeve të ndruar shikues për të lënë sërish takim në orat 18:55 me lajmet qendrore. Në beçë të vetër.